Në autostradën Tiran-Durrës, një diell ku të gjithë i drejtojnë plazhit ka bërë që rradhët të jenë kilometrike, duke bërë që drejtuesit e automjeteve të presin për disa orë në timon. Në komunikim të drejtpërdrejt kam kolegun Arsen Rusta. Arsen, përshëndetje, është plazhi arsyeja vetëm e këtij trafiku apo ka edhe punime apo diçka tjetër që i ka bërë drejtuesit e mjeteve të mos shkojnë në kohë në destinacion? Aktualisht në aksin autostradës Tiran-Durrës nuk është se po kryen punime, por një fluks i turistëve apo plazhistëve ka bërë që paktën në aksin prej Vorës deri në ktesën e Gjirit Lalzit të jetë afër 3 kilometra e cila ka sjellë një trafik të rënduar. Aktualisht qarkullimi thuajse është i bllokuar dhe pse patrullat e policisë janë aty duke bërë devijimin e mjeteve, por është e pamundur për shkak se fluksi është mjaft i lartë. Ka për atyre shoferëve të cilët kanë qëndruar për afër 60 minuta në trafik, ndërsa vazhdon të ketë një fluks që i drejtohet autostradës në drejtim të Durrësit, Gjirit Lalzit, po ashtu edhe Jugut, si i vetmi akt lidhës për të tre këto destinacione turistike. Ka rrugë alternative që mund të përdorin drejtuesit e automjeteve, Arsen, pra janë të mjaftueshme apo përsëri mbetet problematike situata? Aktualisht është rruga ditësore Vorma-Minas, por dhe ajo është e bllokuar për shkak se disa mjete që kanë qëndruar në trafik për minuta të tëra kanë devijuar në këtë pikë ku dhe ajo është e bllokuar.